Zëvendës kryeministri për çështje evropiane Nikola Dimitrov dhe shefi I delegacionit të BE-s në Maqedoninë e Veriut, ambasadori David Gear, kanë promovuar fushatën Bashkimi Evropian me ty, fushatë kjo që në fokus ka marrëveshjen e gjelbërt evropiane. Marrëveshja gjelbërt është një shprehje e aftësisë së Bashkimit Evropian si një aktor global për të marrë përgjegjësi, për të udhëhequr dhe për të qenë një forcë për të mirë dhe për ndryshime pozitive. Agjenda e gjelbërt për Ballkanin Perëndimor mund të bëhet realitet përmes zbatimit të vazhdueshëm të planit të veprimit në nivel kombëtar dhe lokal, sepse kjo është një nga ato çështje për të cilat ne duhet të rritemi politikisht dhe të veprojmë së bashku. Ndërkaq ambasadori David Gear ka theksuar se Bashkimi Evropian mund të ndihmojë duke ofruar ekspertizë, këshilla dhe fonte të konsiderueshme. Sipas tij, ndryshimet klimatike nuk mund të kapërcehen përmes iniciativave individuale. Bashkimi Evropian është I gatshëm të bëjë më shumë. Therefore, from next year... Nga viti I ardhshëm, Bashkimi Evropian do të shpërblej nga një komunë e cila do të tregoj për parimin më të madh në zbatimin e dispozitave të marrëveshjes evropiane të gjelbër. Ndryshimet klimatike nuk mund të trajtohen përmes iniciativave të vogla, por angazhimit gjithëpërfshirës në nivel kombëtar dhe lokal. Fushata bëhe me ty është një thirrje ndërgjegjësimi për humbjen e mundshme të gjërave më thelbësore në planet si uji I pastër, ajri I pastër, por edhe produktet me vlerë të vendit. Prandaj kjo fushatë bën thirrje për një angazhim të fortë politik për zbutjen e ndryshimeve klimatike, për ndalimin e ndotjes, mbrojtjen e biodiversitetit, promovimin e bujqësisë së qëndrueshme, prodhimit të ushqimit, si dhe dekarbonizimin e energjisë dhe transportit.